Aerin e pastër, natyrën e qetë dhe bukuritë që ja ka falur natyra e bëjnë të veçantë pikën turistike të Shirokës. E së fundmi, asaj u shtua edhe investimi për rivitalizimin e qendrës, një ndryshim që i ka dhënë një tjetër pamje kësaj zone turistike. Por fatkeqësisht, kurrente e shëtitoria e re nuk është inauguruar në mënyrën zyrtare. Në pak ka nisur të dalin problemet e para, që nga ndotjet tek dëmtimet që vijnë prej dorës së njeriut, së bashku me kaosin dhe mos respektimin e hapësirës publike. Gjithë jetën tonë, kjo agen mushnia e Shkodrës. Kjo bëha bukur boll. Investimi është goxha dhe kanë punu me cilësi, që është puna tanë me erujt. Pra, duhet rujt, duhet vun njërës që të marrën me këtë punë, pasërtia, plenë me dëshuqere, stolat janë dëmtu. Aty po shife, dikur ka kënë një motokorë, se që ka korat barin atje, sat a bëha knetë dhe hera këtë knetë. I ta janë problematikat e Shkodrës në. I to kena jetë, ku kena me shku tjetë vëtëma? Shiroka bëm mërgullia zotit. Zdi që me thanë më bukur. Pajri pastër, gjithë që pastër, nevoj ka, për shdo ditë ke punë. Janë gjana që duhet. Për Shiroka si shqetësim kryesor janë parkingjet dhe ujrat e zeza, dy problematika të pasgjithura me investimin e ri. Unë shoh për shemo, kam qef me pas ma te për prezencin e policisë përsa për këtë parkegjimit. Këtu blokohet trafiku, sepse nalin makinat vend pa vend, në kjo se ka nëjtë tip zilit përsa për këtë parkegjit, të kështë të kënë shumë mirë, nëshë i ka shkelje, ose për mas me pas shkelje, du të kena ma te për prezencë policijet këtu. Këtu është një vend e që ka turizmi, nuk është sot përse për me pandemin turizmi ka ra, po vetëm turistët janë venalit, janë shkodrant, janë njerëzit që vinë nga qytetet e makinë me pa të shkretit, se s'kanë edhe ka shkojnë. Po këta, duhet me keni pastrim, një që interesohet me majtë pastrimin e këti vendit. Shërbimeve ambulante, këtu duhet jenë jo fix, po tjetë ambulant, që dhe me thonë, marën shërbimin, e mëllë karocin, pastrën e ikë. Shqyrë që Shkodër, poblë Shkodër e ka afer, kanë tankta pasurira, edhe rruga Shirokës mundësisht na lirur një nga qenjt e nga kuajt, se këto o basi me kënë kopë zoologik. Tremen qytetartë, vinë me karroce me fmi, ishkën kopej qenjt shmrapa. Nërhyrja kryer në sheshin e Shirokës ka ndikuar që kjo zonë të kthehet në një prej hapësirave më të frekuentuara, veçanërisht në orët e mbrëmjes, për shkak të freskisë së fladit të liçenit.